Nëse ndonjëherë keni pyetur veten sa e vështirë është të përgjohet një telefon, ne sot do përpiqemi të tregojmë se si mundet që me disa programe fare të thjeshta që gjenden në Google, ne të arrijmë të përgjohim një celular Android. Unë do të çoj një SMS, ty do të duket sikur të vjen nga një kolegu yt. Tash si këtu do mundohemi të gjejm kolegun tënd, që mund t'i gjejmë dhe numrin ose emailin, që të çojmë linkun për të infektuar celularin. Nga natyra e punës gazetarëve, emailet qarkullojnë dhe numrat e telefonit nuk janë të vështirë për t'u gjetur. Ne do marrim një kolegun tënd që unë mund ta gjej këtu në Britani për shembull që punon në Opinion dhe do simulojmë që do vi një SMS nga Britani. Domethënë mua do më vi një mesazh dhe unë do të kërkoj një link. Po. Ta provojmë tani direkt. Okay. Kjo metodë quhet spoofing, SMS spoofing. Çojmë një SMS, pra ty do të vi numri i kolegut tënd dhe do të çoj linkun. Tash do të marr një lajm, çfarë do? Kish do të futesh një lajm që mua të më interesojë, po. Dhe brenda kësaj faqes unë do shtoj një skript që është infektuar. Ty do të hapet një soj dhe do të infektoj celularin. Si do të të vi një mesazh? Ma erdhi mesazh. Okej. Okay. Tritani Opinion. Po. Ç'kemi Manjola, kjo më duket shumë interesante. Okej. Okay. Ti një link të tillë, një mesazh të tillë, do e klikoje? Normalisht. Po, nga Tritani po, ose mund të jetë për okay. Punën time, klikoje, mund të e lexova lajmin unë. Okej, okay, tash i do edhe presim dhe duhet më vi, mua duhet më vi një email. Emaili erdhi, ky është linku, ka passwordin, dhe kështu që tash futemi brenda dhe shikojmë çfarë ka ndodhur. Ky është celulari jot. Oh my god. Kjo është adresa jote e-mail, numri serial i kartës SIM. Këto janë telefonatat e tua. Okej, okay. Ti mund të shikosh gjithë thirrjet që kanë bërë aty. Këto janë telefonatat, pa. Sa kanë zgjatur, numrat e telefonit, SMS-t. Të ke një... Të gjitha SMS-t, po, të gjitha që nga dita e parë, biles ti ke një numër të të mërshëm SMS, 15483 SMS. Kontaktet... I ke ti tani në dorë? Ke 3283 kontakte, total. Ku ke qënë? Ku jetë ashtë ti? Ta që jenë kino studio. E kuptoj. Dhe ky ka ardhur 3 minuta më përpara, update i fundit. Në rast që unë lëviz, të të vjetë po, ti e... Po, biles ne mund të ecim mbrapa në kohë dhe të shohim se ku ke qenë. A, dhe për para? Po, dhe me ditë më për para. Biles ne po bëjmë back, ja, të bloku, mund të shohim fotot e tuar. Dhe jo vetëm fotot si tu është të që ti ke shkrepur, po edhe fotot që ke marrë me WhatsApp, apo tjetë, video, audiot, që se ke registruar. A, të mund të gjësh dhe audiot po, që janë të registruar. Po, edhe audiot. Facebooku, ti ke pas ke marrë një mesazh vokal me sa shof, edhe WhatsApp. WhatsApp. Për shumë tani ti mundesh aty tek ai WhatsApp i ti shkruash dikujt? Jo. Jo. Në këtë rast jo. Këto janë dija, siç tham, domethënë janë programe të dizenjuara për prindër që të kontrollojnë fëmijët e tyre dhe prandaj janë që gjenden kollaj. Po në rastin që ti e ke telefonin fizikisht në dorë, zëm, unë kam telefonin e burrit ose të vllajit. Ajo është akoma më e thjeshtë. Ne nisëm në më e vështirë, po kur e ke në dorë është tmerrësisht e thjeshtë. Mjafton të futesh në një nga këto website-et që kanë këto programe dhe që janë të lira, e downloadon, e instalon dhe kaq.